Të nderuar dëgjues, jemi në transmetim të drejtë për drejtë në valët e radios informative Albania News. Fillojmë shfletimin e pasqyrës së shtypit për ditën e sotme. Rëvena ndonë se janë ditë nxehta, ndonë se kampionati botëror ka filluar dhe spektakli është i garantuar, gazetat nuk e kanë të vështirë të gjejnë informacione në jetën e përditshme për të mbushur faqet e para, por dhe të gjitha faqet e gazetave të tyre, apo jo? As pak me sa duket është një periudhë ngarkuar me informacione dhe ngjarje të cilat ngjallen me të vërtet interes tek lexuesit. Fillojmë me gazetën Panorama, e cila ka disa tituj të rëndësishëm në qendër të vëmendjes së pari, strategjia për ndarjen e parave, presidenti me të përndjekurit, provokim me figurën e Enver Hoxhës, relacioni i qeverisë, si do të dëmshpërblehen 23.591 ish të përndjekur për femrat 2.7 milion dollar. Pra vazhdon të tjera shifra, vazhdon historia me shifrat të tjera dhe në fakt ky titull mbështetet edhe me foto nga protestat e ish të përndjekurve, pra që përbëjnë në foton kryesore të faqes së parë të gazetës Panorama. Një tjetër titull i madh ka të bëjë me krizën energjetike, siç e cilëson gazeta Panorama. Dokumenti sa do të rritet çmimi i dritave. Zbulohen tabelat e Bankës Botërore për çmimin e energjisë nga viti 2015, në të gjitha parashikimet tarifa do të ketë rritje. Dhe ky nuk është as pak lajm i mirë për rritjen e tarifave, sidomos për familjarët. Ndërkohë gazeta Panorama fokusohet gjithashtu edhe tek fillimi i procesit të zgjedhjeve të reja në Partinë Demokratike. Jepet në faqen e parë në një boks mesazhi i kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha, kufizim mandatesh për të qarkulluar elitat në Partinë Demokratike, dhe gazeta shton mëtej lista e kandidatëve për kreun e partisë në 27 deg në gar 7 ish deputet. Dhe në faqet e brëndshme 2 dhe 3 informacioni është i plot përsa i përket atyre që kanë interes tek procesi i zgjedhjeve brënda radhëve të Partisë Demokratike, pra për të zgjedhur strukturat e reja. E në fakt krye demokratit citohet në gazetën Panorama, qarkullimi elitave në Partinë Demokratike, kufizim mandat datës për të lejuar shpërthimin e besoj për të mos lejuar shpërthimin e ambicieve, është harruar për të lejuar ambicieve. Ah, po është në shpërthimin e ambicieve në mënyrë që të kemi një në kuptimin pozitiv okay, të fjalës. Okej, fjala shpërthim gjithmonë sjell një ngjyrës negative, po këtë herë është në vërtet në kuptimin pozitiv. Për ta qartësuar disi më shumë Rovena, gazeta citon një fjali të kryetarit demokrat Basha, ne Partia Demokratike kemi një sfidë dhe një mision qytetar kombëtar. Reflektojmë nga njëra anë për çdo rast të degradimit dhe sharjes nga parimi i meritës dhe i vlerave në radhët tona, ti dalim përballë nga ana tjetër dhe ti përgjigjemi me vendosmëri, me njerëzit më të zot që kanë nxjerr familja dhe shoqëria shqiptare, shkolla shqipe dhe shkollat e botës ku kanë studiuar dhe po studiojnë shqiptarët. Ky ishte pra mesazhi dhe nënvizohet fakti që në Lushnjë është zgjedhur kryetari i Partisë Demokratike me një distancë të thekshme nga dy rivalet e tij. Për ata që duan ta dinë, Myslim Murrizi ka fituar 271 vota, Pandeli Boçi 59 dhe Nevila Bami 58 vota. Kjo ishte pra Partia Demokratike në Lushnjë. Okej, okay, ka dhe informacione të tjera përsa i përket të ngjarjeve që kanë bërë bujë javën e kaluar. Në fakt i referohemi vetvrasjes së studentes ekonomiku disa ditë më parë në kryeqytet dhe gazeta Panorama zbulon 12 provimet ku kjo studente ishte ngelse. Në fakt është një histori vërtet e ndërlikuar komplekse sepse me sa di nga informacionet që janë dhënë ka qenë një studente ekselencës e shkëlqyer, por me sa duket duhet këtë pasur problemet e saj që ka kaluar nga një ekstrem në tjetrin. Ndërkohë ka dhe një informacion të rëndësishëm nga gazeta Panorama që e gjejmë tek të gjitha gazetat e ditës, është deklarata e jashtëzakonshme e kreut të selisë së shenjtë i Vatikanit, Papa Franciskut, i cili u shpreh në një dalje publike në sheshin e Shën Pietrit që do të shkojë në Shqipëri. Gazeta Panorama ka zgjedhur një titull, ndoka i dogji lajmin e vizitës, Rama tregon letrën për Papën. Kush e solli Papën në Shqipëri. E rëndësishme mbi të gjitha është që Papa po vjen në Shqipëri dhe është hera e dytë në një periudhë relativisht të shkurtër që dy papë vizitojnë Shqipërinë. Nuk është rastësi dhe nuk është rast i rrallë. Dhe është rast i rrallë. Është rast i rrallë vërtet. Gazeta Mapo është në radhën e pasqyrës së shtypit dhe shohim kryeartikullin e saj telefonat
ata që shpëtoi bosin e drogës erdhën të zinj, kush e spionoi aksionin e policisë. Gazeta sqaron, zbardhet përgjimi i Gëzim Çelës në momentin që kishte nisur operacionin në Fushkruj, bosi i trafikut dhe i kokainës ndodhi në një lokal rreth 500 metra larg vilës, kur e njoftuan se Renea i kishte rrethuar shtëpinë. Ngarkesa me antenën e telefonit, ngatresa me antenën e telefonit dhe largimi nga Fushkuqja me ndihmën e një miku. Verifikimet në Teams, Gëzim Çela nuk ka dalë në rrugë zyrtare nga Shqipëria. Kjo shoqërohet edhe me një foto të Gëzim Çelës I cili tashmë është në kërkim. Mirë, do të vijojmë me një tjetër titull që në fakt I referohet të dokumentave pse e braktisi CIA planin për përmbysjen e Enver Hoxhës në vitin 1949, pra janë këto dokumentet e reja që vinë nga arkivat amerikane dhe me sa duket mbetet gjithmonë interesante ajo periudh, po sidomos në këtë këndvështrim ngrihet gjithmonë ajo pyetja çfarë do të kishte ndodhur nëse do të ishte rrëzuar regjimi komunist në vitin 1949, ku do të ishte sot Shqipëria? Do ishte shumë më mirë, kjo nuk diskutohet. Absolutisht. Kjo nuk ka asnjë diskutim. Okej, një tjetër informacion, gazeta Mapo fokusohet edhe ajo tek vizita e Papa Franceskut. Gazeta shprehet, Papa Francesku I thot po nga Shën Pietri vizitës në Shqipëri. Mirë, dhe radarët e interesit për statusin e vendit kandidat janë intensifikuar pasi edhe ditët po mbarojnë. Janë intensifikuar dhe thonë se Shqipëria më afër statusit, janë sinjalet pozitive që vijnë nga Britania e Madhe dhe nga Holanda, shkruan gazeta Mapo, të cilat e bëjnë sikur të shihet një dritë jeshile, por që gjithsesi do të ketë pezulli edhe ankth deri në momentin që do të merret përgjigje zyrtare. Realisht besojmë që ky status të jepet. Ndërkohë, kalojmë tek një tjetër informacion. Vjen një intervist ka bëtuar gazeta Mapo me Edi Palokën, kryetarin e grupit parlamentar, ish ministrat e partiz demokratike duhet të reagojnë ndaj akuzave në kuvend, është shprehur kryetari grupit. Kryetari grupit parlamentar komenton në raportin e Komisionit Europian për Shqipërinë, agendën parlamentare të opozitës, rolin e Berishës në kuvend, si dhe qëndrimin ardhshëm të partiz demokratike ndaj protestave. Okej, këto ishin pak a shumë titujt kryesor që janë vendosur në të përditshmen Mapo, kalojmë tek Shqipi, I cili fokusohet tek procesi zgjedhor në Partinë Demokratike, por parë nga një këndvështrim tjetër. Sipas gazetës Shekulli, vjedhje votash në Partinë Demokratike, revolt në degën e Lushnjës për manipulimin e zgjedhjeve për kreun e ri të Partisë Demokratike. Këshilltari I Partisë Demokratike akuzon për paracaktim të fituesit ish deputetit Myslim Myrizi, ndërkohë pra paskena e zgjedhjeve u sajuan kandidat për të plotësuar numrin në Sarand fiton tregtari mobiljeve. Ky ishte informacioni që jep gazeta, shoqëruar edhe me një foto, biznesi me botrorin, Basha, 400 tavolina dhe 25 tenda tek pedonalia, bashkia e Tiranës u shet rrugën dhe trotuarin e qytetarve, bizneseve të qofteve dhe të birave, rruga pushtohet nga tavolinat, tregtarët rrëfejnë milionat që kanë paguar për një muaj. Pra akuzon gazeta Shekulli bashkinë e Tiranës dhe kryetarin e partiz demokratike për rrëshfete dhe skandale edhe në çështjen e botrorit. Dhe Në këtë rast është vetëm në pozitën e kryetarit bashkisë të bashkisë kompetencë ti për rrugën. Megjithatë, duhet të them ka një thyerje këndvështrimesh në këtë pikë. Ata që janë këmbësor dhe duan të shijojnë rrugën, sigurisht janë totalisht të pakënaqur. Ndërkohë ata që duan një ambient publik të hapur ku të mblidhen dhe të shohin botërorin, besoj se janë shumë të lumtur që kanë këtë lloj hapësire. Por nga ana tjetër, kur bëhet fjalë pastaj gjithmonë pagesa, paraja, kur hyn në mes fillojnë dhe diskutimet tjerë. Duke qenë se jemi tek botërori, gazeta Shekulli, por dhe disa gazeta të tjera kanë nënvizuar një mesazh, duke qenë se luajti Zvicra, duke qenë se brenda Zvicrës luajnë 4-5 lojtarë shqiptar, është një fakt vërtet befasues, Admir Mehmeti shënon golin e parë shqiptar, fiton Zvicra. Një titull vërtet I këndshëm, por fakti është që për herë të parë një shqiptar nga Gostivari që jeton dhe banon në Zvicër shënon një gol. Më në fund një shqiptar shënon një gol pas 20 kampionatesh botërore. Por nuk është përfaqësuesia e Shqipërisë. Megjithëse mbetet në pikët e skuadrës kombëtare të Zvicrës, kanë përshtypjen që Zvicra ka goxha fansa në këtë kampionat, pikërisht edhe për lojtarëve shqiptar që ka përfshirë në ekipin e saj. Për sa I përket çështjes së ndarjes territoriale, gazeta Shekulli ka botuar një intervistë me Fatmir Toçin, I cili dihet që është deputeti I zonës Vlorës, I rrethit të Vlorës. Fatmir Toçi është shprehur me him
Marën, Vranishti, Lukova, por dhe komuna e Kurveleshit. Pra, vazhdojnë ato replikat dhe kundër replikat për ndarjen territoriale në Himar dhe për rreth saj. Omonia dhe drejtues të saj janë shprehur që Himara duhet I jetë tërësisht më vete, ndërkohë që deputetët të tjerë shprehen se një gjë e tillë nuk është normale, ajo duhet të shoqërohet apo duhet të jetë në administrim bashkë me Vranishtin apo me dhe hapësira të tjera. Mirë, kam përshtypjen se për qytetarët e thjeshtë ky është debati dhe diskutimi më absurd që mund të jetë. Është më absurd, ndoshta është me interes për zonën e Himarës dhe në përgjithësi kanë një duan një informacion më të plotë. Himara gjithmonë është një çështje e ndjeshme e kanë ndezur. Është bërë ndjeshme, është bërë ndjeshme më shumë se sa ç'është vetë. Nuk është aq sa ç'është bërë, gjithsesi, kjo është politika dhe absolutisht. Absolutisht, kjo është politika dhe takzojmë të politikë me këta politikan. Dhe të kalojmë te gazeta Shqip, e cila sërish fokusohet tek çështja e dhënjes së statusit apo jo, duke qenë se po afrohet data 23 qershor. Statusi: Kamerun teston Britaninë. Londra dhe Holanda japin shenja pozitive për statusin. Mediat angleze bombardojnë lexuesit me lajme negative mbi Shqipërinë, akuzojnë kryeministrin e tyre për tradhti. Edhe ata e akuzojnë ministrin për tradhti. Në fakt e shohim edhe një nëntitull që është vendosur këtij titulli si duket për të krijuar një panoramë të gjerë të situatës. Papa Francesku shpall vizitën në Shqipëri. Rama citohet, ky është mesazh për Bashkimin Evropian. Pra kryeministri shqiptar sigurisht që e ka shfrytzuar edhe këtë moment për të tërhequr vëmendjen e Bashkimit Evropian në mënyrë që statusi I vendit kandidat I jepet Shqipërisë. Ndërkohë në gazetën Shqip nënvizohet gjithashtu edhe çështja e trafikut të drogës ose më saktë arrestimeve në Fushëkruj dhe më pas edhe në Kosovë, zbardhet emri dhe roli të arrestuarit në Kosovë, shoferi I kokainës I frymzuar nga Transporter 3, filmi I famshëm I cili realisht ka bërë buj dhe siç duket e ka bërë për vete ose gazeta ka gjetur një mënyrë të shprehurit për të tërhequr vëmendjen e lexuesve të saj. Ka dhe një titull tjetër të rëndësishëm gazeta Shekulli, shtesat e pallateve gjop për legalizimin. Katet jashtë lejeve do të taksohen ekstra. Kush ka dy ndërtime duhet të zgjedh një. Pra vazhdon procesi legalizimit të ketë shtojca dhe shtesa të herpashershme, të cilat realisht të befasojnë dhe jo për keq. E në fakt dhe në gazetën Shqip është cilësuar fakti që Mehmeti është shqiptari parë që shënon në botëror dhe ka shënuar golin e parë për kombëtaren e Zvicrës, informacioni më I fundit nga Brazil 2014, por paralelisht me këtë pikërisht në majt të gazetës, për gjithë ata që ndoshta nuk e din se si ka lindur futbolli, mund gjen një informacion interesant që I përket historisë së kësaj loje kaq të njohur dhe popullore. Që ka lindur në Angli këtë e dim, dhe që ishte së bashku me rugbyn dhe pastaj u nda edhe kjo dihet. Tani ti lëm ndonjë gjë. Jo, kam nga që kam jetuar vetë në Angli dhe fatkeqësi është që si tifoz I Anglisë, siç duket as në jetën time nuk do të shikoj një tjetër kampion bote nga Anglia. Këto ishin pra të nderuar dëgjues informacionet që botohen në faqet e para të gazetave qendrore që botohen në Tiranë. Ne shkëputemi për një hapësirë publicitare për të rikthyer me fleshin informativ dhe më pas me të tjera intervista. Mos u largoni nga Radio Albania News.